Përshëndetje, mirë se erdhët edhe këtë të diel në një kafe e prej shtëpisë, në rubrikën time, dhe me mysafirin tim të ftuar për këtë të diel. Ai cilësohet si një nga deputetët më të zhurmshëm të parlamentit tonë. Unë nuk e di a e kam frikën nga pesha apo nga gjatësia, ai asnjëherë nuk resh së ngritur i zërin në parlament, por edhe në vende të tjera, për problemet e shumta që ne kemi si popull. Vjen nga radhë televizijës dhe vendosje në studion time jo për të folur për politikën, për problemet e shumta, mirë po të flasim sot të diel me Fisnik Ismaili në lidhje me shtetet e shumta që ka shëtitur, me përvojat e marra, me eksperiencat e kështu me radhë. Fisnik, mirë se erdha. Mirë se gjej. Kënaqësi që të kam studio. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Fisnik, do më tregosh, ndoshta si nga pyetjet e para që më bëj mysafiri që qoftoi në këtë rubrikë, kur ka qenë udhimi juaj i parë, cili ka qenë vendi dhe sa vjeç keni qenë? Do shta maj pari s'pëm kujtohet, me qenë se na kemi u thu, kom u thu së qysh i vogël, vitet 70-ta na kemi babi pat punu në Moskë në kohë dhe kemi jetu atje 3 vjetë, po një u thim i veçant që ka qenë natë moshë, ka qenë një asi kruz, një shetinë në për Mediteran, në për Mezdhejt, cili në kemi bo, i cili është për ba prej këtyne qyteteve, du më thonë, kom qenë 5 vjeqarë, ka njësë në Stambol, ka vazhdu në Athin, në Malta, në Gjenova, në Marseille, në Barcelonë, edhe me këthy prapë. Pas ka qenë një shëtitje vërtet shumë e bukur. Ka qenë me dëvërtet një udhëtim cili më kujtohet shumë pak, më kujtohet vetëm prej do fotografive, po ka qenë me dëvërtet një udhëtim i veçantë, sepse ajo Ania ka qenë asi kruz shqip që është me dy javë ditë që shkon aty ka festa, është tepër, ka qenë një farë përvoje tepër e mirë për mu. Mos shumë të çka ju ka bërë përshtypje në vendet që keni vizituar, po flasim në mosh ku ke qenë më i rritur, më i madh dhe përshtypjet e para që njeriu merr kur fillon edhe pjeket, kur i kupton gjërat ndryshe, kur e cilëson veten më të madh. Cilat janë përshtypjet e para? Unë kam qef me një qytetin, do të thon kam qef me anijat, energjinë, me anij shpirtin. Edhe zakonisht kudo që shkoj, nuk e hapi hartën e me gjithë ato venet turistike ku shkojnë krejt me vizitu, po mundohna me shetita, me pa ku të më qënë rruga, dhe shpesh ndodhë që më futë në përdo kafene ose paba ma lokal, ku rrinë vetëm venalit, ku s'ka turista, ku jënë asi konsumator që i shkojnë për gjithë dita, si të regullë, që kur vjen një ftyrë e re, të në habitën se kushë kjo i rriwe. Kom qef që ashtu më futa dhe më njoftu me njëz, me pa, me pika një, edhe me përjetu që atë farë natyren. Edhe kështu jam mundu me bo, ku do që kom shku, edhe diqy që ashtu janë një natë shpirtin qytetit. Natyresht se ka qytetet cilat është e pashmangshme, pa i pa, do ndërtesa, do vene që me dëvërtet meritojnë mu pa. Po një pjesë të madhe të gjdo vizite a kushtoj vetë shpirtit, diqysh veç lëshona dhe daleci, asë këshyri ku përshkoj veç dalë shetese edhe ka njerë dhe këm rastis nëj mahal që është ma rëzikshme, po kështu kur s'kom pas nëj problem. Diti nëmër o shtetet që ke shëtitur? Po, ndoj, janë nëmër të konsideru shumë? është një aplikacion në Facebook, Citizen Visited, edhe pa ta mungsh, kanë dalë mbi 100. Ndoshta ma shumë, kom qenë te për shumë vene. Plot për ty në i kom bo kërë kom qenë i vogël me print, po një pjesë madhe kom bo edhe në moshën e rriton, po sa qësht ty e një komtarën në futbol prej 94, të sërë në shëtesën e për Evropë gjithandej, edhe kom vizitu plot vene ndryshme, cilat qështë do që më shtrastis, ose me pa komtarën, ose veç për qef, ose kër më ka që puna e këm zgjatë edhe një dy ditë këm najtë për qef. Do me thonë unë edhe pushimet kër i bëj, edhe pushimet kër i mërësha aso kohë, shkësha dikun për punë edhe i mërësha dy ditë pushim ku rrisha në qatë vendë caktumë. Do me thonë dësha me pa pak ma shumë, edhe që ashtu i shpenzojsh a pushimin. Fund nuk mërësha hiq pushim vjetor, po i shpenzojsh a ty shkune për vendë, ndryshme ka pak. Cili është vëndi që
nuk do lodhesh ose nuk lodhesh asnjëherë së reshturi, së vizituari, së përjetuari ndoshta gjithçka që të ofron ai qytet ose ai shtet. Po she janë nja 2-3. Londra është e para, me faktin që në Londër kam jetu 12 vjet. Edhe në Londër faktikisht jam rrit, atje kom dalë 18 vjeçar, ku s'kom pas kur gjo, edhe s'kom dit kur gjo, edhe aty jam shkollu, aty kom kryu familje, aty jam rrit, aty kom punu, aty kom bo përvoj pune. Praktikisht Londra mun ka bo një pjesë të madhe e njeriu që jam prej shpirtit Londres, që edhe konsideroj vetën londinez. Edhe pse ka 15 vjet që jam kthy prej atje. Atje kom jetu 12 vjet, atje më jetojnë 2 fëmijët, edhe Londra është gjithmonë gzim me pa, sepse është si shtëpi e dytë, sepse i kam fëmijët aty, sepse e ka shpirtin e papërshkrueshëm. Dy qytete tjera që me të vërtet shumë pëlqejnë, dhe njonin kom qenë veç njëherë në San Francisco. San Francisco gjithmonë ka pëlqyu si qytet. Kom qenë disa herë në San Francisco, po gjatë një vizite trijavore në Kaliforni. Gjason shtinë? Jo, hiqja. Jo, asa rruga Dubrovnikut që e qujmë në San Francisco, une zyren e kom në atë rrugë, nuk i gjason fort San Franciscos. San Francisco e ka një farë shpirtit veçantë, shumë qytet liberal, shumë qytet që ka, është i qetë, është shumë qëllë që kemë qëfë në me thonë, jeton, lënë rahat, i lënë rahat, delpin, knaqësh, është një lagje e cila është diqysh hajtën e shbërë i quhët, e cila është në betë që ashtu si në vitet 60-70 në kohët e hipikave, edhe është me dëvërtet është shumë qef me shku që anej me shetit, se është hala që e ndjenja njerëz dveshen që ashtu dyqanet janë hala që ashtu të vitet 60-70, edhe sa herë shkojsh atje, shkojsh anë atë lagje me përjetu. E tjetra që kështu me dëvërtet e du edhe është interesant, se sa herë shkoj New York, kom qenja 5 herë. New York, henë e fundit, bile e majnë men, erdhë një kushërim murë në aeroport, edhe ty u fut New York, ty u fut një nën prej urave, unë i vasin shpi, diqysh mu doksi si shpi, adin mu doksi diqka që muj me e tu qëtu. New York e ka që atë farë dinamikën, që është krejt ndryshe prej San Franciscos. Natyrisht se qytete amerikane kanë shumë gjashmëri sa i përket infrastrukturës, po shpirtin e kanë ndryshe. Njëra të tuaj ndryshe. Edhe New York është shumë dinamik, New York nuk flanë kur. Unë e ty që njëre që rri natën shumë, gjithmonë ka përqy New York për gjallinë e saj. Bile Londra më ka pengu, pikresht për fakti që në gjysë natës krejtë më bëllëshën edhe s'kish jetë. New York e ka që atjetë, gjithmonë ka gjallinë, gjithmonë ka lëvizje. Edhe më pëllqenë ma shumë ti, edhe New York, edhe në San Francisco, edhe në Londër, më pëllqenë diversiteti njerëzve. Do të thotë, jenë gjitha racat, gjitha moshat, gjitha gjuht, gjitha fet jetojnë bashkë. Dhe kjo të regonë që se njerëzimi që ashtu ishtë dashme funksionu. Njerës të padalim race feje, gjinie, edhe etniteti, kombi, mund me etu në harmonie, me etu mirë, me bashkëpunu, edhe Londra pësashisht ka shumë të theksume këta. Dhe kjo të bënë edhe me menu ndryshe edhe mi pranu kultura tjera shumë ndryshe edhe unë e para se me shku në Londër, s'kom dasht me një përushim kineza, përushim indian, indose aty veç jëm njoftu me kultura ndryshme, edhe kjo të bënë mu pa edhe mi kuptu njerës qëfarë janë, mi kuptu kulturat, mi kuptu mi dasht mi mësu gjuft e tyne, mi dasht mi mësu zakonet e tyne. Cila nga kulturat më shumë ka bërë për shtypje? Edhe ndoshta e me ndonë të thuash që kemi gjashmëri si popull, ose do e kështë marë për shumbull si pjesë të kulturës tonë? Oshtë interesant, saj përket në gjashmëris, saj përket në gjashmëris, unë e kom studiu në Londër, dhe aty kish studenta dhe të huj, sa shumë gjashmëri kishë me popujte mediteranit, spanjol, italian, grek, ishë interesant, se diqysh edhe nafë si u ledhëm,
ishte pashmangshme mos më bë dosta, edhe bën dosta, dhe nisëm se diqysh na shkoi kjo muhabeti. Po. Edhe mentaliteti besoj edhe është kjo pjesa. Mentaliteti pak a shumë ngjashëm, a kjo na bën bashk. Jo, as sa mentaliteti. Edhe mas një kishë skandinavtë dhe anglesë që ishin ma verjorë, cilë të rishin ma shumë njënë me tjetërin. Po, është interesant që une me dëvërtet kom shumë meqë pri kultura ndryshme dhe së mëjme veç unja. Unë e di që am patlion për shtypje, pa ta studiu me një djallë prej Bangladeshit. Edhe a jetoj ke me një shok tjetër grek, jetojshin bashkë me një banisë me qira. Edhe tashti une i shisha aty dy kulturat krejtësisht ndryshme, ka mënur me kuptu një tjetërin. Se shkësha shpesh me mësu, e kishin shpi nga të universitetit, shkëshim shpesh aty, mësëshim bashkë edhe lushim na i PlayStation bashkë. Edhe kemi kalu shumë ko. Edhe ishë shumë interesant që është greku me atë tipin Bangladeshit, të mënëshin me komunikue e mja me shkëmby prej përvoja tyne, kulturave, edhe shumë ka qenë përvoja mirë, se të dytë u bonë shumë shokë të mirë, edhe të dytë mësëshim për njërë një tjetërit. Edhe në kujtot një rast, kur pa të ardhë në nona ti, ajo e të kje një qëtë tjetër në Angli, edhe erdhë pregaditi me hongër, do shim indus tradicional Bangladeshit, do më thonë të kuzhinës që na qujmë indiane. Edhe maroj me hongër edhe unë pëmirësielës thashtë së po refuzoj. Se unë së mëshë atër asë mja një erën aty në ushqimeve, zësha me një aja të ndisë edhe ato paragjykime tona cilat jënë krejtësisht pa baza. Edhe kur ullëm me hongër, unë janë njësa mi pa ta dytë i hongër, ata ishe me gishta. Po mënyra që është hajshin me gishta mu mahniti, se është ishin ushimin gojë edhe gishta të ju vizlëshin për pastërtiz, di që është ata e këshin kryua shpeji që është prej lindjes me hongër me gishta, për ta ishë këtësisht e natyrshme, që është për neve e natyrshme me hongër me piru, se në mësu, edhe pilo unë më nësha me hongër orez, me gishta edhe krejt mu shpëndaj kës disha, edhe më la shumë përshtypje mënyra, po që më la mas shumë të përshtypje ish ushqimi fantastik që kishë bua jo gru. Edhe unë pre asoj kohë kom ranë dashni me ushqim indian, edhe pre atëhershit ja kom njës me probu dhe ushqime tjera. Në ndërkohë që asë kom hongër, dhe kom hongër edhe krokodile, këngore, gjithë shka, dhe më thonë pa provu dhe shka. Besoj që këtu i ke lënë tani, ja? Jo, varët shka, po tash këtë me mas, po i hatë. Po, me mas. Po, është interesant kjo mënyra se që shëm përbal me kultura ndryshme në Londër, edhe New York ku shkoj, edhe ku dhe tjetër ku ka kombe ndryshme, ka nacionalitet ndryshme, është shumë interesant, në mu që e pjesë për qenë mas shumë ti. E bëjnë njëri unë më të hapur? Absolutisht. Komunikimi me njerës të racave të ndryshme, me indimon për të rritur, për të vedisuar. Unë mendoj që Londra mund ka bon njeri. Unë, kur kom dalë për Prishtine, e maj vetën men që kom qenë një farë, tash po flasim për një fis që ka pas 18 vjetë, që ka qenë një farë racisti, që ka qenë një farë paragjykusi, cili... Kështë një kemi këtë të keshë ndoshtë avon kushtimisë që shëshëria. Adem, momentin që njyra alkurës është pak ma ertë, na menerë që me emna. Edhe une me që ato paragjykime kom dalë, unë jëmë rritë në një qasi rethi, ku ka qenë një student zëzak në për Prishtinë u Silke, edhe na bëshim majgare me të të nditëm. Do thëtë na dhe si shim përbal me roca tjera, kultura tjera. Me rëmë të jena përbal, për rëmë të i kena përbuz të njëtëm. Edhe mund vje marë, kërë me nëjë se qka kena buz i fmi. Edhe qysh krejt këtë percepcion ma ka ndryshu një qytetë si Londra. Me kreqa shpirtin e vetë që ka pranu kreqa të njerës, edhe ty ka pas një dodo për ju. Zezakun e parë, kërë e kom pa dhe sham, a thumër i vjenera, a kuptëm komenu që si gjana shumë absurde, edhe po mje marë, kërë i menoj që tash, kom qenë, po thëm, kom qenë fmi, 18 vjeqë, edhe mu ka dosh një kohë e shkurt për me kuptu që ata e njerës, si kur krejt na, edhe komplet ndryshe, ma ka, perceptimin ma ka ndryshu, absolutisht krejtësisht, edhe sëd, dishu shumë kurini do njerës të jepë komente raciste
për çfarë do lloj arsye mum të mendon se vetë je ke përjetuar, ke qenë i tillë vetë me një lloj racizmi brenda dhe që ke e edhe mendoj sa shumë i vijnë disa njerëzve këtu me dalë, me tu me një vend ku gërshëtohen qa shumë kultura edhe me përjetu ato edhe me pasi qyshë. Ose kur flasë për ushqim, kur thëmë, hajde hajmë naj ushqim kineza, naj ushqim indian, këmë, mësë ma përmen, ilga hata, ja, kemi që i vjen era. Po pikiri që i vjen qashtu era, e bën edhe ma qishë, ma din, hajde provo. Ushqim kineza nuk di që atë them për vete, fisi, po ushqim indian e kam grënë, pëlqen njështë masë shumë, po për këto kinezit nuk e di. Që si në ty folga nena ka macat e, okay. Edhe qetat. Jo, jo, ato edhe unë jëmë kunder. Në doma që duke e thënë për për atë pjesë. Pata kineze është fenomenale. Edhe orizin e pregadisin te për mirë. Masë ato perimet e fërgume. Edhe ndovene te për të mirë anë londër që i di. Perfekt. Në një ngjarje komike, të cilën, marë për qoftë edhe dramatike, që ti e ke përjetuar në këto vende që ke vizituar, qoftë në aeroport, qoftë në tramvaj, ku i di unë ku, që ndoshta do e ndaje në këtë të djelë në teleshikusit tanë. Qa për do të ngjarje ma dramatike se mu martu në Las Vegas? Në pak për të martuar në Las Vegas, nuk e ti do e kishe mundë të gjithë, mirë po për ju? Unë këmë bashkjetu me ish grunë. Me Laurën 15 vjetë, kemi bo 2 fmi, i kena tu gjatë Londër, edhe mas 15 vjetë e bashkjetes, qëllum në Kalifornia, një tri avë, edhe udhëtum në për San Francisco, Los Angeles, Sacramento, edhe vendosëm e shkua në Las Vegas. Edhe mo këshim jetu gjatë bashkë, edhe kur si në martu, bashkjeto ishim edhe ishim rahat, u futëm Las Vegas, shëtitëm pak, edhe aty pëdin që shënë ato kapelat, chapels, ku martosh me njëherë. Las Vegas shqyot për martesat që i bënë me njëherë. Edhe për ndarjet, brënda ditës. Po, edhe ndarjet mrena 24 orësh, po. Se tregojën e ndarjen kështu. Edhe një chapel ish mrami, ish mbylla, jo, veç unë i thasha, martohen nesër qëtu. Ajo tha hajde martohëm, edhe të nesë më në shkumë të njëjtë në qepëll, aty kishë plotë, se ishë biznesaj, në Sajdione, biznes ma profitabilion martesat në Las Vegas, se sa kazinot, që shumë që njerë që martohën, edhe shkumë që atë qepëll u martohëm, gjysore punë. Edhe aty ishë martu edhe Pelle një heraj futbolisti, Miki Runi ishë martu. Pelle një prej 6 martesave kishë pas aty, se një 6 tërë ishë martu. Edhe ke situatë komike, ashtu edhe ke një farë situatë nga zlyse që ke mire, cila ka përfundu me ndamje mas një viti. Po, ato ndamje të Las Vegas, është i thojnë malkimi Las Vegas, se aty që ndodhë zakonisht Las Vegas njështë dehen, martohen, edhe ligji i vlenë nëse martu në Las Vegas i ki 24 orë mira pishma në munda, edhe ka shumë ndamje. Do thëtë shkunozohen me njëherë masit martohen se kur qonë me në gjezë shohen që kam bo, shkunozohen, shkunozimi jonë ka qenë kështu i regu dhe las ka zgjatë qashtu me njëherë mas një viti, o dashë me shkune për ato procedurat, po ka qenë prapë se prapë një përvojt cilën edhe me ishe në kujtojme dhe keshe me atë punë halon. Ku largohen nga Prishtina për që kërë mërmali, mas shumë të i po këthejmë i pak në vendlindje? Drejt me thonë, mas shumë të i mërmali për shpi. Edhe kemi me njëtën, shumë kemi qef me uhtu, tash me njëtën bashketoj, se na martu, në Las Vegas nuk kena martu. Me njëtën kemi qef shumë me uhtu, edhe kur të naja pëtë rasti shkojmë dikun. Qofte me shku den Tiran me kërë, ose den Shkup, ka një janë Selanik, ose Deri Nulqin. Krena rrëth në rajon, ose kemi shku bashkën Londër, kemë qef me shku shumë në New York, e kemi bo një uthim prej Londre me kërë derin Prishtin, ashtu një 11 dit jemi silën për Evropë, do më thonë, kemi shetit shumë me njëtën, edhe me knaqë, kemi pa shumë anë të mira, kemi flajtë në vërë hotele me kreveta shumë të mirë, edhe me të vërtet ashtu jemi knaqë në doraste, po sa herë him shpe, si të him shpe,
O, veç thëmë, shpi e omla shpi. Dhe që është merë shumë mali për shpi, po se që është tash që e kem renovu, e kem drejsh me shumë dashni, edhe një me shumë ratë aty, tash bile edhe përpritojmë ka njërë me dalë me uptu. Po sarë, këthejme e shpia që na merë mali ma shumë ti. Se i takon Nitës, vajzës me cilin bashkëdoni tani, ka qenë një shkrepje e një fotografie para shumë vitesh, ajo që ju ka bërë shumë përshtypje në ato dy fotografi që keni bërë të fakulteti filologjik dhe që ju ka bërë ndoshtë anorët e vona të ngrijeni nga gjumi dhe të thoni a është kjo vajza për cilin kam takuar pas kaq vitesh, po që ajo fotografi... Kjo është një tregim që e kom publikuar në Facebook. Unë 99-ën, masi që unë kom jetu në Londër në atë kohë, edhe erdha këtu luftoha në Koshare do muj, mas luftës erdha në Prishtinë mas 7 vjetë, që s'kisha qenë në Prishtinë, kish marë mali, edhe najta një 2-3 javë. Edhe ty shetin në Prishtinë, më kujtojtë dy korriku ka qenë, dolim kërë një farfeste spontane, u mosh qyteti njerës, edhe unë e bësha fotografi. Edhe ty këshyra të fotografi në mra sy një vajzë, të fakulteti filologjik, kretë njerës që në konë si të hutun pak të këshyrë, kështët, veç aja o durët për pjetë të këcy. Edhe e i kisha dy foto të saj. Nga për shtypje, thash, ku shumë e kjo, kështët që goga e gjallë, pas ka qemë me këcy, adin që në ka gëzu shumë. Edhe kur gjo, veç mranë sy, prej kretë turmës aja o biken sy, po kur nuk më ka interesu me ditë kush është, asë qka është, po flasë 99-ën. Ndështë ato foto 2001 shënë i kom qyrë henë e fundi. Në ndërkohë, jëmë këthy në Prishtinë 2003-ën, jëmë da 2006-ën, 2005-ën, 2006-ën, ndikon jëmë njëftu me njëtën. Edhe në Shqipëni jemi njëftu një uthim tjetër në Durrës, edhe njëftu me njëtën, edhe një vjetë e gjysur një kom gajtë masë, kështu t'ju kom vardisë, deri ka pranu, një njës me dalë me mu, edhe në qato shkëmbime që i bëshe me e-maila e shprejët e mjanë dashurisë, një natur në bime flajtë, si kësha po fotot prej 2001-shës. Bime flajtë edhe më kujtohet ajo që i ka të këcy, edhe lidha me njëtën, edhe u qoha për gjumit, po flasë, isha rështrinë, krevat, u qoha për gjumit, i hapa fotografit, edhe pashë që ajo kështë njëta, edhe a qoha njëtës me e-mail, dhe vizatoha dyshe gjitha, a jeti që kjo, kër i ka orda sa e-mailit, asha e të regoj, ke, tha vesh mërë, tha një farë, ftofti, tha, tu shpirti, tha, kusho kjo njeri që për më për cjell për 99-ës. Prekajs gjatë. Edhe deri a këmë spjegu në se qysh ka ndohë dhe qka ka ndohë dhe qfar rastësie ka qenë që unë e këmë fotografu një të në karonë sy edhe mas... Edhe që deshte... 7-8-9 vjetëve jemi bashkë. Kjo ka qenë kështu një farë të regjimi, është këgja romantikë edhe këgja interesantë, cilin edhe në Facebook e këmë publiku edhe që 10 vjetë të bom bashkë me një të në. Unë të falenderoj, Fisnik, shumë për gjithë këto të regjim që në këto minutat në adhërove mua dhe gjithë të shikuesve tam. Ju uroj vërtet shumë suksese si në jetën private, po ashtu edhe në gjitha punën tuaja. Ishte kënaqësi edhe njëherë për muaj që u pata në këtë rubrikë. Faleminderit, kënaqësia është e mia. Miqtë e mi, mbritëm në fund, sa i takon edhe kësaj të diel, në vazhdim shoqëroni me emisionin në një kafe prej shtëpisë, ndërkohë unë ju falenderoj edhe njëherë për mundjen tuaj. Takohemi sërish në ditën e ardhshme. Deri atëherë, gjithatë mirat.